Vera është momenti kur pushimet kthehen në përjetime. Dhe këtë sezon Fibula Travel vjen në oferta edhe më të pasura për të gjithë ata që kërkojnë organizim të sigurt, komoditet dhe destinacione të zgjedhura me kujdes. Me një rrjet të zgjeruar fluturimesh gjatë gjithë javës, udhëtimi bëhet më fleksibil se kurrë më parë. Nuk ka më pritje të gjata apo opsione të kufizuara. Tani mund të planifikosh pushimet sipas kohës dhe dëshirës tënde, duke përfituar nga orare të shpeshta dhe lidhje direkte drejt vendeve më të preferuara turistike. Fibula ka qenë pjesë e Panairit Ndërkombëtar të Turizmit Kosova 2026 të organizuar në Prishtina Mall dhe ka prezantuar ofertat më të mira për pushime. Edhe këtë verë në krye të listës së destinacioneve mbeten dy perlat e turizmit turk, Antalya dhe Bodrum. Të njohura për plazhet e kristalta, resortet luksoze dhe jetën dinamike verore, këto destinacione ofrojnë gjithçka. Nga relaksi absolut buzë detit deri tek aventurat dhe argëtimi pa fund. Fibula Air Travel edhe këtë vit si lider në fushën e turizmit, ofron oferta të ndryshme për gjithë klientat që i kemi, varësisht nga kërkesat. Oferta kryesore është për Antalya dhe për Bodrum, sigurisht edhe për Egjipt. Këtë vit ka risi të reja, ka destinacione të reja që janë hy me, do më thonë, në kërkesë të klientëve, pasi që ka linja direkte. Spanja është njëri prej destinacioneve të reja që ka kërkesë të mjaftueshme për këtë vit, po ashtu edhe për Itali. Dhe Italia është njëra prej destinacioneve që po kërkohet mjaft në krahasim me vitet e kalume, pasi që s'kemi pas fluturime direkte, ndërsa këtë vit ka shumë risi dhe çmimet janë me oferta speciale. Antalin e ofrojmë krejt, do më thonë, gjitha hotelet që i kemi, e kemi si ofertë kryesore Antalin me 11 fluturime një javë, varësisht nga kërkesa e klientit, a do më akomodu në hotele me 3 yje, me 4 yje, me 5 yje, mandej variojnë edhe çmimet, varësisht nga kërkesa që ka klienti. Fibula Travel sjell një portofol të gjerë prej rreth 130 hotelesh në këto dy destinacione, duke i dhënë çdo udhëtari mundësinë të zgjedhë sipas stilit dhe buxhetit të vet. Qoftë nëse kërkon një resort luksoz all inclusive, një hotel familjar apo një opsion më ekonomik, zgjedhjet janë të shumta dhe të krijuara për të garantuar cilësi dhe rehati. Përveç kësaj, organizimi profesional dhe përvoja e gjatë në treg e bëjnë Fibula Travel një partner të besueshëm për pushimet e tua. Nga momenti i rezervimit deri në kthimin në shtëpi, çdo detaj menaxhohet me kujdes, në mënyrë që ti të fokusohesh vetëm tek pushimi dhe kënaqësia. Në një verë ku kërkesa për udhëtime është më e lartë se kurrë, zgjedhja e duhur bën diferencën. Me më shumë fluturime, më shumë hotele dhe më shumë mundësi, pushimet ideale janë vetëm një hap larg.